Vlaznia fiton edhe ndeshjen e dytë miqësore në Austri. Pas ditën e së premtës, ajo është ndeshur me skuadrën e kategorisë së dytë të këtij vendi, Lafnitz, dhe ka fituar ndaj saj me rezultatin e pastër 2-0. Në këtë mitësore, trajnjer Josa bëri tre ndryshime në formacion në krasime në deshjën e parë, teksa këtë herë në fush ishin edhe haka i marku e qoba, të cilët u aktivizuan në vënd të smajlit, heriq dhe krujes. Me gjitha të pavarësish për në pjesën e parë, ku që blut nuk kanë arritur do të shënojnë dhe ajo është mbyllur në barazim pa gola 0-0. Kretë ndryshe do të ndolëte në të dytin, fjithimisht ka qënë sulmuësi Qoba, a i cili ka është blokua rezultati në minutin e 61, teksa ka ndjekur një top të ardhur nga krahu i djath dhe shumë pranë portes, ka gjuajtur sak duke dërguar në rjetë. Dërsa 7 minuta më vonë, do ishte kapiteni gurishta që pas një inkursioni i vetja ka gjuaj tur tokazin nga jash zone duke e dërguar topin në rjetë. Në pjesën e 2, trenjeri josa ka aktivizuar edhe 10 lojtarë të tjerë duke ullën edhe atyre mundësin të kënë disa minuta lojë dhe gjëra deri tani duket se përshkojnë mirë. Laznia ka planifikuar të zhvidoj dhe një mitësore të fundit në Austri, pikërish me datë 12 korik, një ditë para këthimit në Shkodër. Më pas do t'jap dorën e fundit përgatitjeve për, për ndeshjen e parë ndaj rumuneve të Krajovës, ku pa dyshim që do të synojnë të marrin një rezultat sa më pozitiv për të shpresuar më pas deri në fund tek kualifikimi për në turin tjetër të ligës së konferencës.